Tezim ston gjenj patriotike për një Shqipëri e cila meriton ndryshe. Ndryshe nga gjithë. Ta ndaj pashkoni për të nëruar shqipa kontrata korruptive. A pra del qoaj, më qoaj për këtimo shketi, më qoaj të jene, Zoti Spahiu, përshëndet. Përshëndetje. Zoti Spahiu, keni qenë një protestues radical, fakt që nga koha që vendoset kryeminist formacionin politik. Pra edhe kur kryeminist ishte Sali Berisha. Temi sinqert, nuk më ka shkuar mendja se ndonjëherë do shoqëroheshit apo do arrestoheshit në polici. Çfarë ka ndodhur realisht ditën e shoqërimit tuaj dhe cili ka qenë motivi? Tani, për hir të vërtetës, kam qenë protestues radical. Nuk e kam fillu kundër Berishës, e kam fillu kundër Ramiz Alis. Me 8 vjetor, po. Ku bashkë me Sali Berishën kemi qenë protestus. Edhe nuk e një arrestuar? Dhe më thënë, kemi rëdzu regjimi komunist me 8 vjetor, me 12 vjetor, 4 ditë rreshtë kemi protestu në sheshin demokracia, kemi qenë grevurie, kur kemi rëdzu monumentin e Enver Hoxhës, dhe nuk jam arrestuar. Kemi protestuar me lëvizje në anojit. Është kjo arrestimi i parë në duaj? Absolutisht, kjo është arrestimi parë një jetën time. Dhe fatkesisht është... Kur them një jetën tuaj, nuk kam parasysh vetëm si politikat. Po, si politikat. Krashtis pa ju nuk është shëqruar asë njëherë në polici. Asë njëherë nuk jam shëqruar në polici. Edhe kam djerë një loj neverie, sepse... Keni qenë një protestus radikal edhe ku në Fatos Nanos në 2004? Po, kemi qenë shumë radikal në Fatos Nanos, ma dje po të them që historia me vezë, e kemi nxjerrë për herë të parë kur kemi godit Fatos Nanon për çështjen e vendimit për importin e plerave nga Italia. Ka qenë një protestë masive para kryeministrisë dhe kemi një kamion me vezë e kemi bombarduar gjithë derën e kryeministrisë në atë periudhë. Kemi qenë shumë agresiv kur kemi ndërtuar dhe piramidat atëherë, ju kujtohet, kemi bërë protesta shumë të forta, shumë radikale. Ndaj disa qeverim, Metës, Majkos, famë të Keni blokuar disa e rrugët në kohën e Sali Berishës? Në kohën e Sali Berishës, jo vetëm kemi blokuar rrugë, po unë kam tentu, kam hyë edhe në oborrin e kryeministris, me 1 majtë 2013-ës, edhe me thënë drejten, jo vetëm mua, po as njerëzit e mi kur nuk janë ndaluar, dhe nuk janë arrestuar. Kam djerë keqardhje sepse... Zotë Spahiu, se kjo është këtoj e dëgjë për e të parë. Ju po thoni se si protestus jeni futur në borën e kryeministrisë në 1 majtë 2013? Po, jam futur. Pas e se një janaj 2019? Po, unë jam futur në 2013 në borën e kryeministrisë. Jeni futur si vizitor apo si protestus? Jo, si protestus. Kur kemi dalë, kemi rrëthu kryeministrinë e Sali Berishës në 1 majtë 2013, sa po kishë fillu fushata elektorale dhe në mënyrë simbolike, atëherë kam herdhë një antiplumb për të thënë kryeministrit që ka ardhë momenti që o të mbrohesh, o të largohesh. Ka qenë sigurisht një gjest shumë agresiv ndaj një kryeministrit vëndi që të hysh personalisht në kryeministrit. Kam qa gardin e policisë në atë periudhë, nuk më ka ndodhë asgjë. Ndjej keqardhje, do më thënë që dhe shoqërimi në policinë është bërë kanarë në zyrë, më kanë marë. Pra nuk e një qenë protestë, një marë në zyrë? Unë kam qenë protestë, për nuk kam qenë pjesë aksionit protestës. Sepse protesta dite ka qenë kompozuar, ka qenë unike. Protesta që është zhvillu para disa ditës, ka qenë e parë. Dhe mëndë, ne jemi përpjek dhe në gjithë karierën tonë të jemi inovator, të kemi ide të reja në protestë. Dhe protesta në bashkinë e Tiranës është unike dhe nuk ka ndodhë në njëherë. Tre dyert e bashkisë Tiranës,
Basi ishin studiuar për 3 ditë rresht, u monitoruan që kishte 2 dyer, kishte 2 dyer hekuri dhe 2 dyer drase. Druri. Dhe në të njëjtin moment, 3 grupe me nga 30 veta secila, në të njëjtën sekond, në të njëjtën orë, u sulmuan dyert, u vuzin xhir dhe dryn të mëdhenj, dhe pasaj përveç drynjve dhe u kryzuan me drasa dhe me simbolikën zonë krim. Zonë krim. U desh për rreth 45 minuta, policia nuk po e merrte vetë, ka qenë ora 7:20. Për shkak sepse Lulzim Basha me Mogherinin ka qenë në live, në takim, mediat nuk kanë mund të transmetojnë, kamera nuk ka pasur, vetëm aktivistët e kanë filmuar me celular të tre aksionet, dhe për 45 minuta policët kanë mbetur brënda, nuk dilin dot. Punojnësit e bashkisë erdhen nuk hynin, Erion Velia po nuk vjen asnjëherë, sa i nuk punon, s'ka lidhje me bashkinë. Dhe kjo është ideja pse ne mbyllëm bashkinë, sepse është papunë. Këto e keni se kanë dëgjuar, keni slogan, apo keni realisht fakt që zoti Velia nuk shkon në zyrë? Jo, ne kemi kohë që e monitorojmë dhe e ndjekim zotin Velia. Na ka pas ai, dhe pas do t'na ketë gjithmonë. Ai dhe Edi Rama do t'na ketë pas gjithjetën. Gjithjetën e tyre biologjike, se politike mbarojnë shpejt ata. Dhe ne jemi vëmë pas dhe kemi parë që ai shkon punë. Shumë problematik. Qarë të bëjmë qaj të mëndë, të jam bëllën. A i s'punon që s'punon, që duhet në zyre. Me dhe... që të keni qenë pjesë e kupolës të sistemi drejtësisë këtë vend, ajo duket një akti, ja jo duket, është një akti paligjshëm dhe dhunim institucione. Po së që dhunim, se ne mbetëm jashtë. Ne ndetëm jashtë. Por që bërë thiri, hajde më zotri... Por blokuat bashkin. Po blokuan bashkin. Blokuat stafin. Sepse bashkit në gjithë botën, për shumë, po të shkosh në bashkin e Chicagos, New Yorkut, San Diego's, bashkit janë të hapura, me xham, me dyert të hapura, se bashkia nënkupton qeverisjen e publikut, e qytetit. Ha? Vetëm Shqipëria janë si bunker. Dhe nëse këtë godinë nuk ka bërë, nuk ka bërë Velia. Duhet që qytetarët tregojnë se ata janë zotët e tyre. Kjo është një arkitektur italiane me cilën fakt është vetëm ajo që mburri me qytet zotë Spahiu. Po sigurisht. Ne vëmë zotë Velia përgjithësi edhe për arkitekturën e godinës. Po kjo është arsyeja që slogani jon ishte që Tiranën si plan urban nuk e pushtoi dhe okupoi as Mussolini, as Hitleri, por Edi dhe Eri. Megjithatë, kjo realisht është gjithë filozofia mbi cilën ne ndërtuam aksionin qytetar. Disa sjeri mund të jetë e bukur për të krah. Nga Mussolini tek Edi dhe Eri, edhe vetë si emër nuk janë fort bindës për të paraqitur si diktator. Jo, nuk ka lidhje me filozofinë e ndërtimit të qytetit. Ka lidhje me strategjinë e ndërtimit një qyteti. Sot bulevardet kryesore, objektet dhe godinat kryesore, imazhi i gjithë kryeqytetit ende mbetet në themelet e Mussolinit. Pra, çfarë kanë qenë më pas? Si kryeministra të Tiranës apo si qeveritar të këtij qyteti? Nuk kanë bërë asgjë, vetë sa e kanë shkatruar. Mussolini mund ta kritikojmë për gjithçka në botë, por italianët vetëm për arkitekturë nuk kritikohen. Pikërisht, po të shkosh në Rom apo kudo, ende janë ndërtuar rrugët apo gjithë qyteti për një vizion 200 vjeçar. Dhe kjo është arsyeja që ne jemi shumë të qartë në objektivin dhe në mënyrën një si dolëm, ne përfaqësuam interesat edhe të shoqërisë civile, edhe shumë të vizjeve tjera politike, por ishte edhe një lloj hakmarrje për dhunën që ata përdorën ndaj shoqërisë civile ditë më parë. Jon Velia shfrytëzoi që ne nuk ishim në Shqipëri, se ishim pranë emigrantëve dhe ai rrahu kanë ardhur të flasin për arrestimin, ndalimin. Kanë ardhur dhe ju kanë marrë në zyrë. Po. Argumenti? Argumenti në emër të policisë shtetit akuzoheni për miting të paligjshëm dhe kemi urdhër nga ministri i Brendshëm të ju shoqërojmë në komisariat për dëshmuar dhe për të vendosur për masën e sigurimit. Ne këto po e thonë jozë dhe zbejua, po kjo është realisht ajo që prajë komunikuar. Kenë mi urdhë nga ministri Brendshëm për të shëshkruar? Pa tjetër, po pëse si? Këti mendojnë që këtë e bëri kapteri i lagjës? Unë nuk mendoj, por nuk mendoj se kapteri i lagjës mund vitë të thoi kenë urdhë nga ministri Brendshëm. Po ishte i detyruar e që ta thonte. Sepse a i kishte edhe një mandat,
folin telefon edhe me ministrin e brendshëm në atë moment. Por hirt vërtetës. Tani se duhet të them këtu, nuk jam këtu unë për të akuzuar Sajmir Tahirin. Policia e shtetit, përfshirë dhe ministrin e brendshëm, ishin të detyruar sepse brenda 20 minutash, policia bashkiake kishte dorëzuar një kallëzim, denoncim ndaj kreut Aleancës Kuqezi dhe 7 aktivistëve të tjerë. Dhe ishin të detyruar që në bazë të atij denoncimi të kryenin veprime. Në komisariat ne patëm një komunikim etik, sepse po ta dishit shumica e policisë është me ne. Ushtarakët, policia shumë shpejt t'jeni të bindur, do të t'i shikonin rresht në revolucionin demokratik në Shqipëri. Se revolucionin demokratik zbohet vetëm të papunët, e? Në që ofse ne zbëjm palë policinë dhe ushtrinë, s'kemi asgjën të rezit. Dhe në një farë mënyre, ne porositëm gjithë aktivistët dhe njerëzit e ndaluar që të silëshin mirë dhe mos të këndërshonë. Shfar ju thonë e komisarës? Dhe po ta shikoni gjestin, edhe unë isha shumë fisnik në mënyrën se si komunikohen. Shfar ju thonë e komisarës të dhe spaju? Më komunikuan akuzën, më kërkuan dëshmi, i thashë më vjen keqë, por ne nuk e njohim këtë qeveri. Dhe unë nuk mund të komunikoj me një pushtet që nuk është legjitim në Shqipëri. Të gjithë në unanimitet, unë mbajta 5 orë, më pak se tjerët, ata unë mbajta 24 orë, bashkëpunëtorët e mi, por refuzuam... Tek drejtoria policisë apo në komisariat? Në komisariat. Në ambjentet e dhomave të izolimit të komisariatit nëmër 1, që ndodhet mbas ministrisë jashme. Atje kam refuzuar për 5 orë të deponoj, dhe nuk kam deklaruar asë unë, asë bashkëpunëtorët e mi, asë një fjalë ndaj oficerëve të policisë gjyqësore dhe shefit të krimeve, sepse jemi të qartë që ne këtë qeveri dhe këtë pushtet nuk e njohim. Është një pushtet që ka ardhur në përmjet paras, derjes votës dhe bandave. Së kjo është pak, duke në detaje, për në fakt është pak interesant, për se përflasim për një kryetar partije dhe ishtë një funksionar të lartë sistemi drejtësisë. Në dhomë të izolimit, këne qenë vetëm sotë dhe sa ju? Po, po, vetëm. Dhe të më për 5 orë i në bajtë për vetëm dhe... Po, po. Dhe në fund të jeni lënë një lirë pa të depunuar? Pa të depunuar, po. Vetëm kam firmosur proces verbalin që refuzoj të komunikoj dhe të deklaroj. Dhe pas këti momentës këni pasur mas një... Ja. Por më gjithën akuzaj që akuzohemi dhe materiale do i kalojnë prokurorisë për zhvillim të ubimit të paliqë. A ke e ndërmend të ndaloni, zëtës me ju? Pse? A ke e ndërmend të ndaloni? Dhe këtu lojë protestat, të gjithëmër. Protestat që do vinë do t'jenë shumë radikale. Do t'jenë shumë ekstreme, do t'jenë me befasit, pa pritura. Që ta dini, atë dit, asë një nga bashkëpunëtorët nuk ka pas t'jeni për aksionin. Për shkak sepse ne kemi pas një aksion të dështuar, ka pas një tentativë për të goditur Erjon Velin një javë më parë. Dhe tentativa ka qenë në pranë liceut artistik, janë ndaluar 10 aktivistë tanë. Për të goditur me çfarë? Për të goditur me një kovë fekale. Dhe në moment policia i ka sekuestruar armën e zjarit, si që quanin ata, dhe i ka ndaluar aktivistët tanë, sepse ishin përgjuar dhe na kishin dekonspiruar në aksion. Do t'ishte një nga aksionet më brillante, dhe do hynë të një histori në Guinness. Dhe për këtë arsye, po ta dini, e keni parë që... Pamërësisht kundërshti që mund të kënim së në veliaj... E keni parë që nuk delë më live? Dhunim, gjithësësi, dhunim i madhë, shkjë zëti. E keni parë... Po, me që farë të drejta mund ta... Dëgja... Mund të nëmeri një aksion të tjilë... E para ka që dhe një gruzë, dhe dytë është sulm direkt. Jo, nuk është sulm direkt, sepse... Tani, gjithë opozita po imbaron domatet, patatet, gjirë të zarezavatet e mundshme, tregu po boshatiset, njërëzit po marrin dhe rezerva, po ta vini re në blokun e Udhëveqjes, në qëndër Tiranës, ku janë baret kërësore, disa për e tyre janë duke falimentuar. Sepse ministrat dhe deputetet socialist nuk shkojnë ma, kanë frikë. Kanë frikë, ju ka rënd gjiro tani, tyre lokaleve. Kanë frikë dalin publik. Makin, shpi, zyrë. Zyrë, makin, shpi, edhe kur pin të shpi të njëri tjetrit,
se po dalin në restoran dhe në bare, mund t'i vijet populli shumë keq. Aj sa po shkojnë pikjat, lokalet ku këta prishnin pa funksisht para. Kanë fillu tani nuk dalin as në transmitim live. Ha? Por aj që t'pash ishte figurative. Sepse praktikisht aktivistët kishin disa kova me domatet kalbura dhe mbetje të zarzavateve të cilat do godisnin kryetarin e bashkisë. Aksioni dështoi dhe të kthehem tek biseda. U dekonspirua. U dekonspirua dhe për këtë arsye aksionin kisha djeni vetëm unë dhe dy bashkëtorë të mi më të ngushtë. Aktivistëve të tjerë ja u treguam në ora 6 të mëngjesit, të cilët dolën dhe rrethuam bashkinë, e ekzekutuam dhe i gjetëm të papërgatitur policinë. Çfarë keni planin? Cili është aksioni radhës apo është aksioni radhës, radhën e ka Edi Rama. Edhe për një arsye të thjeshtë. Mendojmë që ka një lloj shpenzim energjisë të tepërta dhe shpërqendrim të vëmendjes duke konsideruar armikun kryesor Erjon Velin. Mendojmë që problemet dhe kriza politike e ekonomike në Shqipëri i takon të ketë përgjegjësi personalisht kryeministri Rama. Në qoftë se kërkojmë zgjedhje të parakoshme, revolucion demokratik, kjo nuk vjen duke rrëzuar kryetarin e bashkisë. Kryetari i bashkisë do ndëshkohet. Kryetari i bashkisë do denigrohet. Kryetari i bashkisë duhet të shkojë në dorëheqje. Por Shqipëria nuk shpëton vetëm nga rrëzimi i Erjon Velis. Targeti kryesor këtij jetutje është Edi Rama. Dhe format e protestës ndaj tij, ose format e sulmit ndaj tij do të jenë surprizë. Po e monitorojmë. Edi Rama është në vëzhgim. Dhe në momentet caktuara Edi Rama do përballet me mjete dhe ide të shkëlqyera për ta denigruar publikisht figurën e tij sepse ai meriton të ndëshkohet nga populli. Do janë sulme tipike guerrillës së zotit Veliaj. Kë jeni duke imituar? Sepse edhe ndaj vetëvendosjes ju në retorik jeni mjaft i ashpër. Apo nuk jeni dakord me Albinin, por nuk jeni dakord me ato çfarë thot Albini, por nuk jeni dakord me ato çfarë bën Albini. Jo, unë mendoj që nuk ka ndonjë lloj inovacioni tek vetëvendosja dhe nuk mundet të jesh kopje e rrethanave të tjera politike apo shoqërore në cilat zhvillohet Kosova dhe Shqipëria. Por stili i protestës është i njëjtë. Stili i protestës është disi më ndryshe. Disi më ndryshe, sigurisht që fundit mjetet ato janë brenda. Madje unë mund t'ju them për shembull dhe ato që bën Albini, asnjëri nuk është për herë të parë nga vetëvendosja. Janë modele që janë bërë nga lëvizjet ekologjike, nga të gjelbërtit në shumë kryesisht nga lëvizjet e majta. Nga lëvizjet e majta. Zoti Spaju, ju si lëvizje çfarë jeni? Lëvizje e majta apo lëvizje e djathtë? Si mund të jesh e majtë dhe të jesh lëvizje nacionaliste patriotike, domethënë? E majta shqiptare është fatkeqësia e kombit. E majta shqiptare është internacionaliste. E majta shqiptare është thellësisht komuniste. Nuk mundet që një lëvizje me një program për bashkim kombëtar t'i përkasit të majtës. Dëgjo, ne kemi qenë shumë të qartë në optikën tonë për Kosovë. Jemi e vetmja lëvizje politike në Shqipëri që është antikonformiste edhe me Prishtinën dhe Shkupin. Të qartë, krejtësisht qartë politikisht se kush janë problemet realisht që sot po mbajnë peng Prishtinën apo Shkupin. E kemi bërë pa doreza edhe kemi pas firën në marrëdhënie tona politike me këta partnerë, me cilën nuk ne kemi interesu që të shkojmë të hamë pleskavica apo të pimë raki, sepse misia, ajo që duhet në bashkojnë janë programet, ide, për t'i pa njëri tjetër në sy. Dhe që farë ndodhë? Sot është fatkesi që neokomunizmi, nacionalkomunizmi dhe anti-amerikanizmi po zë vënd në opozitën shqiptare në Kosovë. Kemi qënë të qartë
në gjysmë urimin që i bëm gjysmë presidentit në gjysmë shtetin e gjysmë pavarur të Kosovës. Në atë gjysmë shteti ku gjysma feston dhe gjysma shkrumbon. Atje ku kanë gjysmë himni dhe gjysmë flamuri. E di pse? Keni një kontradikt. Ja, po atëm. Keni një, do të thënë, logjik, ja, një këtu të ndaloj ti pyes. Keni një logjik, keni një kontradikt. Nga njëra anë akuzoni opozitën kosovare si anti-amerikane. Në gjendje tjetër pak a shumë retorikën përse për këtë të drejtave që ka fituar Kosova. I keni të njëjta. Në qoftë se ka tezë të vetë vendosës që bie ndeshme me ato çfarë pretendon, çfarë pretendojnë SBA dhe Aladës së Kosovës, është ideja se Kosova nuk është një shtet i pavarur. Në qoftë se edhe ju mendoni se Kosova është një gjysmë shtet, ka një gjysmë pavarësi, ka një gjysmë president, ku ndryshoni ju nga Albin Kurti? Na, dakord. Po. Jo, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një agjendë shumë të qartë. Por që kanë të përcaktuar kornizën, po dhe vijnë e kuqe nëse kalohet apo nuk kalohet. Në konceptin tonë, kur themi është gjysmë shteti, është gjysmë i pavarur, ne bëjmë një konstatim. Dhe për ne, Kosova si e pavarur, si gjysmë e pavarur, është një soj. Dikush do të thotë pse. Po sepse ne kemi një vizion tjetër. Ne kemi vizionin e bashkimit Shqipërisë me Kosovën. Dhe Kosova, si me Uleksin, si me Hashim Thaçin, personalisht unë mendoj që nuk ka ndonjë ndryshim. Madje unë mund të kem një objeksion që me Uleksin qeveriset më mirë se me Hashim Thaçin. Se Hashim Thaçi... Kjo s'ka si ndryshim, fakt. Hashim Thaçi është një ignorant i pa shkollë, është një njeri i pa aftë, është një njeri i cili përveç meritës luftës, nuk i gjej dot meri tjetër që të çlirosh Kosovën, nuk do të thotë që të mirë administrosh atë. Të kesh kontribut në çlirimin e Kosovës, po i bëjnë një ndër shumë të madh Thaçit. Thaçit mund t'i thoni nga mbjesë deri ndar ignorantë nuk ka problem, por ti japësh Thaçit pasaportën e çlirimit pa të Kosovës. Vetëm të vijë aty. Kur në fakt e kanë amerikanët. Të vijë aty. Por merita një konstatim. Thaçi mendoi pak Thaçi më shumë merit dhe talent ka treguar pas luftës se gjatë luftës. Tani se s'kam dalë tek analiza kryesore. Në qoftë se ka politikan pas çfarë na ndan ne? Ibrahim Rogovës që ka treguar është një mjeshtër i konjunkturave në politikë, çfarë është një aftësi në politikë. Në Kosovë sot është Hashim Thaçi. Si arriti Hashim Thaçi të bëhet president? Dhe këtu ka një kontribut opozita shqiptare. Opozita shqiptare? Po, në opozita shqiptare në Kosovë. Në Kosovë. Përfshirë dhe vetëvendosjen. Në një moment saktuar, opozita shqiptare atje ka kaluar vinë e kuqe të agjendës amerikane. Dhe nacional komunizmi i vetëvendosjes dhe anti-amerikanizmi në momentet saktuara ka bërë që amerikanët, përfshirë dhe sekretarin Kerry, të detyrohen të zgjedhin të keqen më të vogël në Kosovë. Keqja më e vogël ka emrin Hashim Thaçi për amerikanët. Këtu jemi duke diskutuar gjithmonë se si arriti Hashim Thaçi të bëhet lehtësisht president. Unë mendoj. Është presidenti që ka marrë më shumë. Unë jam njeriu që mendoj që nuk janë votat e LDK-s. Nëse faktori amerikan do kapte Isa Mustafën, LDK-n, Teuta Rugovën e tjerë dhe do i thonë mos e votoni Thaçin, Hashim Thaçi nuk do të ishte president. Dihet qartë që pse Hashim Thaçi ka skepticizmin e vetë për gjykatën speciale, etjerë etjerë, pse ka frikë, dhe kush janë problemet që ka pas në të shkuarën, dhe sot ne duhet t'ia themi shqiptarëve në sy që as Hashimi dhe as Albini nuk do të ishin deputet kuvendit, nuk do ishin politik nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do shpenzonin miliarda euro dhe nëse ushtria amerikane nuk do çlironte Kosovën. Dgjoj. Ne për 100 vjet nuk e çlirun Kosovën. Nuk e çliron të as Albini, as Hashim. Konstatim korrekt, vetëm lidhe me qëllimin kryesor tuaj si formacion politik. As i majtë jo e jo, po edhe i gjatë për një formacion politik nacionalist me një qëllim të vetëm, bashkimin e Shqipërisë me Kosovën. Kjo ka qenë slogan juaj të paktën prej vitesh që po një kryuar. Të njëjtë slogan ka pasur edhe Albin Kurti, por që ju akuzoni si gati-gati si filë rusë dhe anti-amerikanë. Po jo më gjendë, jo. Kush është formacioni politikë, sepse këtë gjënë nuk... A më pyetën. A keni një parti i binjaka, po një parti që ju mund të bashkëpunojnë në Kosovë, në gjysmën tjetër, për të abrokë të gjëtë mundur? Pa tjetër, dëgjo. Që ti kemi të qartë a gjërat.
vetë vendosja sot ka vetëm një avantaj, që s'ka qenë kur në pushtet. Dhe nuk është konsumuar. Dhe është partia e majtë. Ka, jo, nuk është avantaj t'jesh e majtë. Jo, flasë, është levizje e majtë. Po. Albin Kurti ka deklaruar dhe vetë vendosja që aleati kryesor në Shqipëri është Edi Rama. Këtu ka mbyll një kapitull shumë të madh në historinë e Bashkimit Kombëtar, sepse ka zgjedhur aleat njeriun dhe linjën politike që zyrtarisht është kundër Bashkimit Kombëtar, që është Partia Socialiste. Përveç që është çdo parti politike në Shqipëri është kundër. E parë. E dyta. Çdo formacion politik shqiptar ka deklaruar se një fshtet në Kosovë është për Albin Kurti dhe Shpenda Meti kanë deklaruar që e kanë idhull dhe model qeverisje Edi Ramën. Edi Ramën me komunën e Prishtinës dhe Bashkinë e Tiranës. E treta, kanë deklaruar se janë një parti e majtë. Ato që të bashkojnë nuk janë simpatitë individuale. Personalisht mund të ulemi të flasim dhe unë e kam mbështetur personalisht Albinin. Por, në ndanë filozofia, unë s'mund të pranoj një lëvizje patriotike tjetë e majtë, nuk e pranoj të do tjetë nacional komuniste, nuk e pranoj të do të ketë aleate Edi Ramën, një parti e cila është tërsisht kundër bashkimit, nuk e pranoj do të kaloj vijen amerikane, agendën amerikane në Ballkan. Sepse? Agenda amerikane në Ballkan është Kosova në shteti pavarur jo bashkim me Shqipërinë. Sot, sot. Sot. Po ju në këtë aspekt e keni kaluar. Ja, sepse ne kemi modelin amerikan të konfederatës, të dy shteteve, për të krijuar shtetet e bashkuara shqiptare. Pas kemi ndryshuar nga bashkimi i Kosovës me Shqipërinë, një shtet vetëm. Jo, një shtet është. Po edhe shtetet bashkuara shqiptare amerikanë nuk e kanë. Amerikanët janë të qartë, Shqipëria dhe Kosova takohen vetëm në Bruxelles. Pse nuk e kanë amerikanët? Për një arsye të thjeshtë. Amerikanët nuk e kanë sepse nuk e ka as qeveria e Kosovës, as qeveria e Prishtinës. Tani, kur Hashim Thaçi me Edi Ramën janë kundra, po si mund t'ja kërkojmë kerrit ne? A keni një aleat në Prishtinë për këtë gjë? Besoj që po, ne me Nismën kemi marrëdhënie shumë bilaterale dhe shumë pozitive, por edhe me Ramush Haradinën, me Ardhmërinë, Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, dhe këto dy parti kanë treguar një lloj digniteti dhe një lloj opozitarizmi të fortë. Sigurisht ju thash edhe pikat në cilat ne mbështesim, po dhe në ndajnë me vetëvendosjen, por unë mendoj që edhe LDK-ja mbetet një vlerë për Kosovën, pamarësisht problemeve që lindën pas vdekjes presidentit Rugova, ku LDK-ja u desh të përballet me ndarjen e saj, çarjet, fraksionet e tjerë e tjerë. Dakor, kthehemi. Kështu që sigurisht kthehemi në Shqipëri. Sot portuese të gjitha mediat, të cilat e kanë të qartësisht të varur politikën editoriale nga zyra e shtypit të kryeministrit, dhe bëhet fjalë për mediat kryesorë në vend, i kanë kushtuar rëndësi takimit tuaj me Ben Blushin. Dhe madje gati zoti Blushi është kryqëzuar sot pse ju ka takuar ju një kundërshtar dhe opozitar të fortë të Tiranës. Zoti Spaju, cila është e vërtetë e takimit me Ben Blushin dhe çfarë keni biseduar me të? Tani çështja është e kujt takimi, sepse unë takimin e parë me Ben Blushin e kam pas në vitin 1990. Është fjalë për fotografinë. Para 26 vitesh. Fotografinë. Dhe kam shumë vështirë tani të mendoj të gjitha takimet, kafet që kam pi me Ben Blush. Ku i kam pi, si i kam pi dhe për çfarë kemi diskutuar. Ajo që mund të them është që Ben Blushi nuk është një kryetar partie që unë tulem dhe të kërkoj një marrëveshje politike. Unë jam kryetar i një force politike, negociatat, bisedat për marrëveshje, koalicione e tjera e tjera mund të bësh vetëm me drejtues subjektit politik, jo me individ. Sigurisht që unë mendoj që Ben Blushi mbetet një vlerë shoqërore, sociale, politike, është njësi. Fotografia e famshme që çarkullon për 2 ditësh në media dhe në rrjetet sociale. Një gjë është e sigurt që ajo fotografi nuk ishte e djeshme apo e pardjeshme. Unë këtë mund të them. A pra është një kafe më e hershme? Patjetër, po. Është një kafe e hershme që edhe unë s'm bajmon kur është bërë. Është shumë e çuditshme, domethënë. Dhe është sjell në këto momente. Dhe është sjell këto momente mendoj për të goditur Ben Blushi. Dhe më vjen keq domethënë që është përdorur një kafe për këtë gjë, ndjej vërtet keqardhje për këtë gjë, por është shumë e çuditshme se si në Partinë Socialiste që ka shndruar dhe që ka bërë krim
një kafe me kreshnik Spahiun. Po mirë pyetja lind kur Edi Rama rrinte në radh për të pi kafe me mua. Dhe më lutej, a e pimte Sheratoni, slente kur dhe me pagu. Pse nuk ishte krim që të pije kafe me kreshnik? Këtë të pagesës nuk ta besoj sepse unë me Edi Rama kam pirë kafe shpesh, po kur s'ka pas portofol me vete. Po jo, ai nuk pagun të vetë, po se që ka një dy bandit gjithmonë. Që i përdor si portofoj dhe paguam me mora bëj gjithmonë si varfër, nuk e di me ty. Kështu që është pak e çuditshme. Pra mendoj që nga zyra e Partisë Socialiste ka pas një keq përdorim të arkivave të fotove të njerëzve. Sërish në media është folur për një drek tuajn me Ilir Metën dhe madje zoti Rama ishte nisur për në zyrën e zotit Meta, por është kthyer mbrapsht për takimet e të mërkurave të famshme. Është kryer mrash pasi Ilir Meta po drekonte me ju tek në Mosgabon tek sofra e jut. Çfarë keni biseduar me zotin Meta? Tani unë nuk e mbaj mend se ky është kryetar partie. Po po. Domethënë nëse zoti Blushi pas nuk ka tagër për të biseduar për aleanca me zotin Meta është e sigurt që ka tagër për të biseduar. Dgjoj. Unë kam pasur mundësinë që të takohem shpesh edhe me Ilir Meta. Edhe me Ben Blushin, edhe me Lulizin Bashën. Do ju pyes për zotin Bashën. Dhe mendoj që me çdo lider politik i cili flet shqip të kem kurajun që të bisedoj dhe si që dihet që unë personalisht kam demonstruar me prova dhe me historinë time politike që jam një njeri i fortë në tavolinë, që pavarësisht se mund t'ulem, nuk është se thyem kollajin bindjet e mia dhe linjën time politike, sepse deri më sot që nga dita që kam kriju formacionin politik nuk jam ullur në asnjë tryezë formale, jam ullur informale, por nuk kam lejuar që të shkoj drejt një tryeze politike për të zyrtarizuar një marrëveshje apo koalicion politik. Deri më sot, zero marrëveshje politike apo koalicione të mundshme. Sigurisht që përgjithsisht me politikanët kur takohesh, apo dhe me liderët politik, flet për aktualitetin. Në thelbin dhe në tërsin e tyre, shumica e tyre, flasin kryesisht për reformën drejtësi duke përfituar dhe nga eksperienca në cilën unë kam pasur për 20 vitesh në sistemin e drejtësis. Dhe eksperienca në sistemin e drejtësis më ka bërë që kryesisht të kem një optik më të qartë, më realiste për të treguar se ku mund tjetë perspektiva dhe ku janë dështimet, ku janë problemet që më bartin debatet e sotme. Realisht, eksperiencat bënë që ta ke shumë thjesht panoramën që mund të servirës ndaj miqve në politikë. Dhe në tërsi, këto janë bisedat në cilat kam zhvilluar. A keni diçka më konkrete në takimin që keni pasur me zotin Meta, sepse bëhet fjalë për një drek të gjatë pikrisht në kulmin e acarimeve me Edi Ramën. Po s'kam pas pra vetëm këtë drek, kam pas disa dreka. Po ju pyes për këtë zotin Spehiu. Për drekën në cilën, po e kam shumë vështirën, kur ha shumë dreka me dikë, e kam shumë vështirë të mendoj se tek ajo drekë që bisedu bë. Zotin Spehiu, duke se jeni edhe në dietë, më shumë bisedoni se sa hani. Çfarë keni biseduar me Edi Ramën në takimin e fundit? Po besoj ka qenë sallat ajo edhe biseda. Edhe biseda. Po mikse. Mikse, sallat mikse. Po me Lulzim Bashën. Keni qenë në Mosgabon pak ditë pas. Dgjoj. Qoftë me të gjithë faktorët politik, unë jam interesuar për krijimin e një opozite të gjerë. Në këtë rast përfshin dhe zotin Blushin? Jo, dgjoj. Me çdo politikan thash apo lider partish, sot shqetësimi kryesor i aleancës kuqezi është krijimi i një fronti, sepse unë mendoj që Edi Rama sot përfiton që me kundërshtarët e vet të qeverisë, sepse ata janë të gjithë nuk komunikojnë me njëri tjetrin. Dhe kjo është shumë e thjeshtë. Dhe çfarë ndodh? Duke qenë ai përballë Ilir Metës gjithmonë është superior ndaj Ilir Metës. Duke pasur të veçuar Lulzim Bashën është superior dhe ndaj Lulzim Bashës. Duke pasur të veçuar Kreshnik Spahiu në superior me pushtetin që ka ndaj Kreshnikut. Duke qenë me atë parti 70 vjeçare superior ndaj shumë faktorëve politik. Atëherë çfarë ndodh? Ka vetëm një zgjidhje. Që të gjithë këta faktorë politik t'i lënë më rritë të shkuarës, t'i jenë më civil dhe më europian në komunikimin e tyre. Komunikimi sot është
një emet të cilën edhe unë kam demonstruar në momentet saktura dhe ja di një nga gabimet e mia vetë. Këto takime të shpeshta janë me ftesën tuaj apo jeni ftuar nga personazhet në fjalë? Po reciproke është ajo. Reciproke është, domethënë është çështje qokash. Një herë të ftojnë ata, një herë i fton ti. O, unë mendoj që me si më i ri unë politik, që besoj se në politik, jo, nuk është çështje moshe. Unë jam më i ri unë politik edhe kam dashur që të provoj dhe çështjen e komunikimit, sepse për 2 vjet ngriva çdo lloj marrëdhënie apo urë komunikimi me qoftë me Partinë Demokratike, Partinë Socialiste, LSI-n dhe gjithë faktorin politik. Tani vjen një moment që kjo ishte krejtësisht e papranueshme sepse jetojmë në këtë vend dhe nuk mundet që të jemi aq mitoman sa të mendojmë që do fitojmë 100% parlamentit. Dhe je i detyruar që të shikosh mundësinë e komunikimit, gjuhën e përbashkët, po të shikosh dhe më larg me një optik më afatgjatë për partner. Jeni fiks në këtë moment reflektimi. Po me Sali Berishën, jeni dakord s'dhe s'pehu? Jo. Me Sali Berishën, komunikimi i fundit me të ka qenë 9 majtë vitit 2009. Dhe kam përthuaj se 7 vite të cilën nuk komunikoj. Dhe besoj që ky është një nga avantajet shumë të mdhaj që ka Edi Rama. Dhe këtë e di shumë mirë dhe përfiton. Në qëfë se do vinte një ditë që këta dy njerëz do i shtrëngonin dorë njëri tjetrit, për të hedhur pas shumë gjëra, ndoshta ai njeriz do zgjasë i se katërorën për shtetë Edi Rama. Një po më thoni se kozgjat e zotet Rama, si kryeministër vart nga një shtrëngim duar është ndërmjet jush dhe zotet Berisha? Ja, kjo ishte një simbolik figurative, që nënkupton shtrëngimi duarve të gjithë faktorit opozitar. A e keni ftuar për një kafe, zotin Berisha? Ja. Prisin t'ju ftoj, zotin Berisha? Apo nuk e shikojnë të arsyeshme të takonimet? Ja, dëgjo. Kundërshtar në politik nuk do të thot armik në politik. Si që thash, unë kam protestuar 180 vjetor ndaj Ramiz Alis dhe në qëfë se ka një problem shumë të mbartur sot Shqipëria që nga qeveris për sëri e njëta parti. Dhe për hirë të vërtetës, në qëfë se Alianca Kuqezi shikon që ka një doktrinë e cila i përket të djathtës, është miopi që të mendosh që të mbyllësh uret e komunikimit me partitë e djathtë. Dhe sigurisht që edhe sikur... A u surprizuat kur të kolegu Arjen Çani, zotë Berisha, e ju mbrojtë dhe ju doli në krah, ditën e arrestimit tuaj? Besoj që Sali Berisha të regoj një fisnikëri, ashtu si që dhe unë, kam të reguar që kundërshtarët politik i sulmoj dhe i kritikoj ashpër, jam opozitari më i fort, kur ata janë pushtet, dhe jam njeriu më fisnik për t'i respektuar kur ata janë opozit. Njerëzillëku i një politikani, i një individi, shikohet në trajtimin dhe raportet që vendos me një person kur ai është në pushtet dhe kur ai është në opozit. Dhe në gjithë ligjëratën politike timen, në 25 vite, kur nuk kam bërë opozitën e opozitës dhe jam tregu shumë dinjitos që me çdo kryeministër kam bajtur qëndrim opozitar. Dhe unë mendoj që qoftë Sali Berisha, Ilir Meta, Fotosnano dhe çdo kush tjetër, ditë vlerësoj karakterin dhe integritetin e një politikani apo kryeshnik spahil, kur ata janë në opozit dhe i ka rëshkit këmba dhe kur janë në pushtet. Kur janë pushtet, gjithë janë servilë, unë kam bërë të kundërt. Kur janë në opozit, të gjithë kthejnë kurrizin, dhe unë kam bërë sërish të kundërt nga të tjerët. Për të mbyllur dhe s'pehu, cilë është protesta e radhës dhe kur? Mendoj që Shqipëria nuk ka nevojë për mini protesta. Mendoj që po vjen një moment që mini protestat ndoshta e konsolidojnë këtë pushtet dhe e përçajnë opozitën. Jam ndjerë shumë keq dje, kur disa kolegë të opozitës,
janë fishkëllyer nga shoqëria civile në dyert e komisariatit. Jam ndier keq nga egoizmi i tepruar i shumë faktorëve opozitar të shoqërisë civile apo të politikës, ku duan të fusin mbryllin dhe të marrin flamurin e protestave. Në qoftë se gjithë këto mini protesta, gjithë këto prenjë nuk futen në një shtrat që të kemi një lumë, që t'i hedhi matan gjithë ta drunjë dhe kërcunjë të qeverisjes, do t'a kemi shumë pisk. Unë do përpiqem me lëvizjen Aleansa Kuqezi, që realisht këtë ratë të tregojmë një maturi pas 4 vitesh themelimi, që t'jemi pjesë e anës konstruktive, që të bashkojmë gjithë faktorin opozitar, të gjitha mini protestat, për të bërë një kryengritje të madhe, një kryengritje e cila do të tundi themelet e pushtetit. Dëgjoj. Pra, protest individuale nga ju s'do kemë. Ne konsiderojmë që Lulëzim Basha dhe Partia Demokratike po bëjnë përpjekje maksimale për ta rinovuar strukturën e vet. Dhe për të shkëputur nga nomenklatura 25 vjeçare e ish ministrave, të cilët shkojnë me Giorgio Armani apo shkojnë me taka me çanta 5000 euro në protesta. Shqipëria nuk ka më nevojë për këta, sepse këta nuk ngrejnë frym, nuk mbrojnë kaos. Ha? Së bashku kemi qenë në studiot e fakt, ku kam deklaruar para 2 vjetës që opozita duhet grisi mandatet. Dhe sigurisht që këtu, Marku Rajon dhe them, më vjen mirë që pas 2 vitesh, 2 vite gjysë, opozita dhe lideri i saj po vinë tek ideja grisjes mandatet. Dhe në qofë se opozita, Partia Demokratike, do të zgjidhë grisjen e mandateve, bojkotin dhe braktisjen e kuvendit Shqipërisë, dhe të zgjidhë një front të ri për të bashkuar gjithë faktorin opozitar në rrugë. Kjo për opozitë të bashkuar. Atëherë kjo është kur do bëjë një protestë të radhës vetë Aleansa Kuqezi? Protest apo kryengritje, se janë dy gjëra të ndryshme. Protestim për protest, pak më parë protesta janë të përjashtme. Janë të përjashtme. Protestat janë të përjashtme. Kryengritjen shpresojmë ta realizojmë në maj. Atëherë kur pranvera dhe njerëzit tjenë t'i praprin Kuqezi me Plisa për të largu këta pisa. Kuqezi dhe Plisa duhet tjenë në Tiranë, jo në Paris. Se i keni pa, ne kemi një kryeministër që fletë më shumë për futbolin se për ekonominë. A i fletë më shumë për pikturat se për varfrinë. Dhe ata do mundohen që opiumin e futbolit në qershor t'i ampin trurin publikut. Ku do e ndisht një Europianë, zëtë zvejhu? Po, shpresojme një Shqipëri të lirë, pa Edi Ramën. Pastaj nuk ka rëndësi, kjo është thelbi. Shpresojme që ne të shkojmë me fitore në Paris. Kjo është fitore, mos kemi trajner Edi Ramën, se ke parë, dëgjo, edhe kombëtarja një herë nuk shkeli në Armeni në stadium, Edi Rama fitoj. Shkonte me Serbin, humnim. Shkonte me Danimarkën, barazonim. Sa shkelte kënë stadium, tërsi kudo. Gjithësësi. Pra ndaj ne duhet heqim tërsin e Kuqezimit. Tërsin e Shqiptarë. Në vetë është pak folklorik. Fakti që Shqipëria për e të parë merë pjesë me një eveniment ka së të rëndësishëm sportiv. Gjithë që kemi pas ëdër, nuk do të thotë se s'na bën krenar. Por, po patriotizmi s'është tifozlik. Kjo është ndryqimi patriotve me tifozat. Tifozat një herë në vit, kur kanë ndeshje, bohen Kuqezi. Patriotizmi është dhe krenari, zotë Spahiu. Se ata i konceptojnë vetëm e futbolin. Patriotizmi është dhe krenari. E ju nuk ndjeni krenar për këtë ekip? Po, pra po. Po, ne nuk ndjehemi një herë në vit. Ne ndjehemi çdo ditë. Dhe ne nuk pranojmë që Edi Rama të jetë trajner. Ai flet më shumë se Di Biazi. Është e tmerrshme. E mori peng kombëtaren e futi atje në pas kish problem më të madh. Fillimisht pas kish problem më të madh. Fillimisht pas për të larguar Edi Rama nga drejtimi kombëtarës, pastaj nga drejtimi. Mund ta shikosh kampionatin evropian me Edi Ramën kryeminist, e tmerrshme. Me atë kryeminist apo trajner? Po pikërisht pra dhe kryeminist dhe trajner. Zotir. Edhe Bastaxhi, është dhe Bastaxhi. Zotir, faleminderit. Faleminderit.